Unë ju thashë miqtë janë të shumë, dhe ta që do të vinë, do të shkojnë, do të rëfenë, do të regojnë, por përvec se kemi miqtë të rinë, tani më në ndërtjercit, është Ermal Mamaqi, është Rrët Neziri, është Bojken Lako. Arbana, unë duha të vazhdojmë me të. Oke. Okay. Më duhet si për para, tani më duhet fix si për para 20 vitesh. Një më gjerë. Më në qëtë vite. I shikoj dhe nuk e më shuar pare. Jo, iqë. Redi, jo! E nisi, me të komplimenti që të mbaj me të mira. Redi, shpak më shumë, ti ke zjatë flogët, nuk e më ndryshuar asë njërë. Asë energjia të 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 Po mirë, ka qenë rrudhur që 20 vjet. Nuk e di çka do të me ju, por edhe për Arbanin, ashtu siç vetë ka thënë, nuk është se s'ka ndodhur që ti përplaset një derë në fytyrë dhe ti mbyllet një derë teksa ka kërkuar e ka thënë vetë ja. Albania Radio. Tani unë di që këtu s'ka asgjë të re, po që ti u ballafaqoj bashkë të dyve, e di që është ndoshta e re për publikun. Jo. Ke diçka për ti thënë që s'ja ke thënë? Ore si guxove. Paraprakisht, para këtij episodi, Bojkeni është njeriu i parë që ka besuar tek unë. Është njeriu i parë që ka patur besim te talenti im, edhe tek mënyra se si unë zgjodha të ndërtoj karrierën time, dal nga dal, sepse Bojkeni unë i kam kërkuar mendim deri vonë për çdo projekt të ri që merr. Kam pas, është një njeri tek i cili kam pas besim gjithmonë. Por në fillim Bojkeni pikërisht se më të drejtë e mbaj mend kam ardhur te Top Albania, erdha unë te Top Albania. Në çmendur, në 98-ën flas. Një rast derës. Pyeta ku është Top Albania, ku është radio më e famshme? Ma thanë te treni, një rast derës doli Bojkeni. Po tha, e thash përshëndetje, unë duaj që të punoj prezantuese këtu këtë Top Albania Radio, do bësh një audicion se besoj që do t'ja dal. Ne s'po kërkojmë sa prezantuese, do të them me drejt tip ç'ne. Tash po jo, kot, e di që s'po kërkoni, po ndoshta ju duhet. Jo, nuk na duhet, i kemi dy prezantuese. Çikë goca ndej nga kjarë. Po, me mirë sjellje, po ky është thelbi pak a shumë, po nuk kanë gjë të keqe. Bëj kam po ndihesh keq. Jo, mora pse do ndihet keq. Kam dëgjuar këtë historinë kështu për portalet, pse po as keq çfarë një mesazh. Po që ky është jo, mendova këtë që nga që fjalët deformohen nga i portal ke tjetri. Shiko, po për mua, a i ka qenë një moment i rëndësishëm, sepse unë isha as kushi dhe vija tek Top Albania Radio dhe pash Bojken Lakon, e kupton? Ndërsa për Bojkenin, kush e di sa sa. Jo, si ishe një orë të atëherë? Dhe që për Arbanën që arritë të gjithë të derën. Bojken Lako, si ishe një orë të atëherë? Po pa tjetër, po, ishe një orë. Ishe kështë si familje. Këtë detaj edhe unë të ashtë për e mësaj. Më të thënë që ka ardhur në i moment që nuk unë punë jam si tip kështu i sakt i drejtë ja di përqendrohesh Arbanën ose mund të jem më nga vitet e fundit që kam punuar në Top më thrisnin komunisti ose shoku Mao? Shoku Mao, trisi. Shoko, ditët e para dhe tuan Top Channel, do shtas vetë Arbana si di, që ti ke qënë montajshirë. Edhe ne teksa kërkonim në arkim, u habitëm me thëmë të drejtën. Ja, edhe Ermali u habit. Ta shojmë pak. Ku ka qenë gjithë shka bërë, se... Atë, kemi marrë kishë, atë, në fakt jo, po. Qënë tonë, a është i Bojkeni, e? Ja, kjo ka qenë... Kamuflirë, që... Ja, pra, kjo ka qenë... Sa ishtë, no? Këtu e duke më ndërë... Bëje siglat, e pra, siglat. Siglat. Nuk e qenë të më ndërë gjerë. Siglat. Okej, okay, u tha e tanë të gjithë, nuk është se ka i qenë montazhier, por ama ashtu si shtonin edhe aso kohë, ishe ai që jepi një lustër magjike materialeve në fakt, ose kronikave. Shko, fajtë se në prejë, dhe jo. Jo, s'ka gjë. Se në base, kur kalon kohë, marrin, do më thënë gjitha këto, marrin formën e gojdhanave, në njësë përë. S'kam bërë një gjë më të fikët, për këtë moment... Se Bojkeni shumë modest, Bojkeni ka qenë artisti. Bojkeni ka qenë the artist. Tani, gjithmonë, kur kishte diçka të bënte me shien, kishte Bojkenin. Dhe... Atëre, mi që dolet këtu, dhe unë kam knajsi dhe më dhe që dolet këtu, dhe sot përveç knajsi që po gjej me njerëz e miq, që po lën shumë gjurëm në fushën mediatike, në artën, vjen shumë mirë, një detyrim kryesore, dëshirë për të ardhur këtu për thënë dy fjalë janë për tani, si gjithmonë që kam marrë në këto
dhe që të shpjegoj paka shumë që legjendat urbane krijohen më vonë, puna është më konkrete. Do të thënë, ishte vizioni aty që ditit të balancoj. Vizioni i atij. Jo, ditit të balancoj, do të thënë profesionistët në këtë pjesë synëdhërit, pavarësisht sa të ishte i ri, që vinin nga televizioni shqiptar ose nga kinematografia, do të thënë njerëz që dinin nga profesionin, nga teknika e profesionit dhe dinin të balancojnë me një grup të rinj të cilët kishte besim ku bëja pjesë dhe unë mbase isha si më kryesori i këtyre të rinjve dhe një gjë, do të thënë që mbaj mend në këtë kohë është se kudo që ktheja syt nëpër postet montazhit ose kudo që punonin ishin njerëz çuna dhe goca të reja që i njihej edhe nga shkolla, domethënë vinin nga njëti, domethënë ishte balanca që kishte ai si vizion për të dalë si më thonë ai produkti vet revolucionit që donte të bënte, duke gjetur balancën midis njerëzve dhe çfarë mund të jepte Bojken dhe dikush tjetër që kishte pak më shije moderne ose më tendenca për të bërë gjëra moderne, çfarë mund të jepte ai në raport me një profesionist që mbante të balancën. Po Bojken kishte shumë intuit, dhe tani besonte shumë intuit. Absolutisht ka pas shikonte tek njerëzit ose tek talentet e reja, gjëra që nuk i shikonin njerëzit e tjerë. Jo vetëm ka zbuluar. Ka zbuluar. Se më që është emisioni Bojkenit ky. Normal. Një sekond. Ah, okay. Endik. Sa burë ka lodhë që... Në një emision e për tri, dëmën. Edhe këto spotit autor reklamës. Spotit autor reklamës dhe emision e për tri, që më lanë qëmë duqë të... Nga televizion në radio, dëmën lanë që të montohet një ditë para, këtu nga dritorën janë këtu, dhe audio në televizive të të qenë në radio. Pardon? Dhe është, pëse të ta? Ose di... Dhe rëmë, oke, që se pëse... E kemi menu një milion herë, me rezin, me nesin, nuk mund të të asutën nga radio në televizion, nga televizion e radio të të asutën. Teknikisht që është. Dhe jetë e lidhëm direkte që... Direkt, live, të mërë. Live. Ata që janë makinë një gjojnë lanqon, ata që janë... Po, jo lanqon e orës të darës, lanqon e mjese. Unë të marrë për këto që mendoj lanqon, një këmë për ty, që emisione që janë tendencë e këto gjërat, të bëjnë si tip strukturës, si fillon, si maron, sa vetë duen për shpikin, në marrë, në marrë, po, edhe ka kiri nga ardhë duke të do më të shëse, pas ka një gazetar mangë, pas e kini kamë në mangë mangë, që operator mangë. Vokacion për të rinë që e zbulove besoj edhe një besim që të dha duke nuhatur këtë vizionin për të bërë gjërat ndryshe për publikun, sidomos emisionet dhe programet e të rinëve që edhe publiku nuk ishte e sigur se si do t'i merë prista. Shiko, prandaj pra ju e shfaqet të materialin dhe ju e shihni shumë mirë se si shkon energjia, du më thënë aty, dhe kush është ai personi që ka vizionin e vetë që të ndërtoj diçka. Pasaj tjerat, unë kam qenë shumë i ri, sa kisha mbaruar shkollën, normalisht që vinë nga një background edhe familjar edhe të studimit në ato vitet që unë ndrua dhe sistemin që ishim gjithë për të dalë në profesionalitetin modern, ajo që na kishte munguar dhe gjithçka që kisha parë, nuk kishte bërë një gjë të çuditshme aty. Thjesht gjërat që kisha ndërruar, që kisha parë në TV, që ishin të shijes time, mundosha ti thoja te një njerëz që mbesoje. Ju vinit nga radio, apo jo? Edhe më pas, e nisët me Selektën, po, që ishte i pare që transmiton të dhe në Top Channel dhe në Top Albania Radio. Yes, aji ka qenë dita pare që është hatë Top Channel, dhe unë jam shumë i, si thush, nderuar për të milestone që, hej, unë isha aty kur Top Channel filloi. Edhe sigurisht personi i pare që nuk më kam bështetur në këtë është Arbana Osmani. Mos kam bështetur. Ja, ja. Si që, nuk që imi të thoshtë, nuk i eci. Nuk i eci. Nuk i eci. Me, ok, pas fida të vërtetë. O, ne po, unë mërë malin zeshëm shumë gjatë programit. Në zeshëm, kishim një këshuar të luft. Se unë, e merja, do më zëmë, presen si emisionit shumë se rëzishë. Dishka e të një bërë. E dhe në kamera, e dhe në kamera, edhe është, bënde shumë batuta. Se kupton të atëhere se sa mirë është gjesht një prezentus komik edhe që t'i api karakter humorist. Mua me tukaj si kur ja hishte gjithë rëndësin programit me të batuta që bënde dhe mërziste shumë. Vinde nga një skejnë. Dhe në pak kjo pëndosë edhe atëherë. Da që është e njëta energji, ka i zëtë vjetë. Qo, po këna pak të rëshmë. Po, që ka të rëndë nga nërë, i shkoja Bojken. Ka kërci tjerë kuqë. Se nuk e mirë seriosisht. Që është? Sepse unë nuk duhet të bëjnim këtë gjënë që... Dhe për këtë, super thank you, sepse
edhe unë si Arbana, ka qenë personi parë që më kam mbështet në... Ja, ma s'po në Bojkeni, sa mërzita që folën për Bojkeni ka qatë. Unë, jo, nuk e se kam mbështet shumë, si që ish, nuk kam mbështet shumë. Me tërë në sepër! Ti do të të më duke që më bëjnë qoka. Më duke që më bëjnë qoka, po... Ajo që theje që më vjen shumë mirë që jam që ditë në parë është një lloj tregusi për talentin e sa ke bërë ti. Se jo të gjithë kanë besuar shumë, për shembull. Unë në ato rrëmujën që kam qenë atëherë, nuk e merë do të me mëndë, do më thënë që me kalimin e videove, pasi kur filloj realisht, kur Ermali filloj ke Portokallia që mori do më thënë një... Jo filloj ke Portokallia, po kur realisht ishe një profesionist i talentuar në shumë kusha... Që ku mori bëhet seriosisht, do ta kuptosh në një... Jo, unë si paraditët do s'kasin në mëgjes. Unë si Bojken në atë moment që prezentoj Selecti duke dash t'jem qikë si prezentusit në base në një form tjetër. Nuk është se kam mbështetur një gjithë madhe Ermali. Bëjës më ka artë keqë, që kur ka dalë pasen në Portokalli që ishte në vërtet, si po them, një profesionist, një ishte bënd të humor në dryshë, shumë i talentuar, që e kryoj eme në vetë shumë shpejt, aty e pasere më ka hartë shumë mirë, që ndodhe kjo, por nuk jam nga ata që i kam dhënë një dorë të madhe, mund të kem dhënë dorë gjithë, se ishte mundësia... Dikush ka qenë dorë, që t'japi dikush dorë atëhere, është thjesht mos të të pengoj. Thjesht, let it be. Sepse atëherë ka qenë një luftë shumë e madhe, Top Channel ishte ëndra, e çdo artist, jo artisti vetëm, po çdo shitës Djathi, Bulmet, Turshi, ndronte që ishte aty. Me ndërtjerësit e parë kujtuam se si bëheshin protesta, ishte bërë protestë në Lushnjë për të çuar sinjalin e Top Channel-it, sepse publiku e pretendonte me domosdoshmëri që ta kishte në shtëpi, por të lutem një sekond, nuk ishte ky momenti për të bërë serioz, sepse unë dua të kujtojmë batutat që Arbanën e irritonin, Bojkenin e bëri të dyshonte pse ti kishte besuar. Jo, ma, jo, po publiku i donte. E majë do të tani direkt se po ato nuk kisha kujtojmë fati imi që nuk shkruante tani direkt mesazh në celular. Kisha numrin e Tanit edhe ti isha ishi flisë me shefin domethënë. Unë kisha me Tanin dhe jesh sinjalin që gjithë grupi im. Po do të histori e kështu të vërtet. Jo, prit, ti shoj i pak vetë. Jo, oke. Hola! Shëndetje! Do të ishën tuar. Wow! Ishte jam për faktin që ishte një informacion për një këngëtare që mua më pëlqen normalisht. Do doja të isha për peshk. Do doja të isha për peshk. Peshk kaq. E lëm surprizë? Jo. O zot e kon. Un jam god. Jo, ti e poni, un jam vajza. Ka probleme. Shaka, shaka, oke. Un jam gota. Un jam poni pra. Dua të di sa kungu i mbaj, Marisa në jesë qëtu. Së mund të mbajsh, prit njërë të shumë. Jam shif, më shif, sa me ndonë që mbaj? Së mbani. Dëgjo, që fare e bëri se lidhë si pas ju shqë të DJ ai shumë dhe? Po sigurisht, po sigurisht. A që dashur për të rinjë, për jo vetë. Jo, ishte interaktiv. Njerëzit mund të dërgonin mesazhe direkt. Dhe shikonin mesazhet e tyre që dilin në ekran. Kjo ishte shumë e veçantë atëherë te Selecti. Përveç asaj, Top Albania Radio kishte muzikën ekskluzive më të fundit, artistët më të mirë shqiptarë tuaj dhe transmetoheshin video muzikore që njerëzit nuk kishin mund të shikonin, sa atëherë kishte YouTube. Kështu që edhe kjo të rishte një lloj vëmendje. Akoma s'po e mbledh veten nga video që parë, si ishte shumë kut, paska po qeu shumë. Sa keq. Ndryshuar shumë. Vërtet, kjo është super ofendim. Por është momenti të flasim me Redin e Zyrit. Redi. Redi i përjetshëm. Shef Redin e Zyrit është. Shef Redi. Unë nuk e di ashtë mi që transmetoj momentet tua nga fillimi, se do shtë asti vetëm të ta kujtosh vetën sa i rikë ishën. Po vartë, që momenti është, se nuk është se kemi shumë në momente. Kemi shumë pak, nuk e di. Cili ka qenë momenti për ty më sfidues teknikisht? Në sfidues. Akoma ke sfida? Teknologjia vetëm zhvillon, ecën. Jo, nuk... Po në të ko? Kanë qenë shumë, nuk e di. Ardhja e parë Obi-Wanit për shumë? Po. Le të shumë. Jo, ka qenë një qka dhe qëndë. Ta shumë, pas komentoj. Tori. Kjo e qenë sa ka arritë.
Wow. Rez lapi. Trimi është ajetë ju mërava? Trimi. Më rejtë se i vogën. Wow. E pa parë. Dëgjo, e shihnit si një alien që kishte zbritur në tokë. Sa vjeç ke qenë atë? Edhe na thoi pa çfarë është Obi-Wani, ne e dimë se punon televizion, po sigurisht. Ajo është njësi transmetuese lëvizëse. Në atë kohë në Tiranë nuk besoj se kishte ndonjë tjetër të tillë. Po këtë pas të vëshëja. Të vëshëja, po. Pa, të vëshëja, po. Po, përveç të vëshëja, s'ke tjetër. Po, jo ka shmirë, edhe të vëshëja nuk ishe në këtë nivel, sepse kjo e qenë nivelin me i lartë që ishte në atë kohë. Edhe... Si që ishme këtë djejë që në historim të pamit. Era pa që shëtë. Në arkivin e Top Channel i gjenë gjitha. Jo, dakord, po nuk e dija që ekzistoshin këtë pamit. Pas të vjenë në Top Channel, kam pas punuar në të va. Edhe... Moment e parë, kur kam pa një makinë të tjilë, që për neve në rangë inxinjerik, do më të nishtë një gjërë shumë madhe, ishte me të vërtet shumë mrekullueshme. Do të thonë, në atë imagjinonin tonë si inxhinier, ishim që kjo makinë mund të prodhonte çdo gjë jashtë, mund të shkoshim jashtë, jo vetëm brenda, po... Po kur të tha që për herë të parë, edhe pse Top Channel absolutisht ishte... E ke me kasetat, po? Ka shumë materiale këtu të këtë kasetat, po. Ishte, do duhet të bëje emisionin e parë që transmitohet për herë të parë dhe në radio edhe në televizion. Ajo, në ato momente ka qenë shumë sfidë, sepse mbaj mendë atë re që ishim porositë gjithë pajisjet, për regjin lartë të lajmeve, sepse ajo ka qenë regjia parë, por ndërkohë pjesa e tanë në mënyrë si funksiononte ai person, ishte që duhet fillonte patjetër. Edhe e vetme gjë që fillonte patjetër ishte që të gjente këtë Obi-Wanin që të bënte të realizonte çdo gjë që bënte një regji, vetëm se ishte domthonë i pavarur nga pjesa tjetër. Ndërkohë që ne punuam, po ndërkohë që ne punuam lart për regjin, kur ka ardhur kjo, logjika ishte atë që duhet të fillojmë patjetër lajmet. Sepse kjo ishin prova, mbani mend, gjithkohës prova. Nuk e din, në mos gaboj, do të ketë data 19 ose 21. Dhjetor, një gjë të tillë. Edhe kemi qenë fest të gjithë. Në orën, mos gëboj, një të natës, një të natës, kemi dalë me lajme, tamam. Sëpse ishte ideja ati, o të dalë me lajme, maroj e këmë abet. A, po që si pas kusha të lajme? Po. Okay. Do, mund të këtë parë të një, po nuk e di. Ne kemi dalë fix me këtë Obi-Wan, dhe ka qenë, duhet diqim original, si që do ndodhë dhe lajme. Ore, nga mënyra se si ti po e shpjegon, unë nuk t'ja, ke patur në jetë ndonjë qasë që t'ka emocionuar? Jo, më shumë se ka qesë. Jo, jo. Ose, 25 vjeqarë, sa ke qenë atërë? 2000, 25 vjeqarë. 25. Po kisha, do të thonë, kisha 3 vjetë punë. Do të thonë, nuk isha hera parë. Vetëm se hera parë që shikoja një loj... interesim të tillë. Një teknologji siç duhet të jetë apo? Teknologji nuk diskutohet fare. Top Channel gjithmonë ka tentuar të shohë nga e ardhmja dhe ardhmja është high definition. Ku sot mua thinjat? Pjallë këtë vjetë... Të Big Brother një parë? Po. I ka qenë të mellë i... Ose kap në e krizo, përta këtë kapona e një shumë. Ja, fjell ka filluar ke Big Brother parë. Dhe me që se u thinje i tërja, Arbana tha lëtë. Jo, nuk e të shumë fjell, duhet, aty fillon fjell, realisht aty fillon fjell, në më shqecim më më tha i ka qënë. A ta shoj pak regjin e Big Brother një shëtë si ka qënë? Wow. E ke, është? Wow. Shumë mirë se sot redi, mund të temi.
Jo, tash është organizuar. Se po është komplet nga bet tjetër, s'ka lidhje. Fantastike. Se ishin provat me stafin? Jo, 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 këtanë, këtanë për vërtetit, këtanë. Kamë. Po shi ollë si. Njëshin? Ja, fantastike. Dëgja, ka patur momentet vështira, ka patur dhe momentet bukra, po ja. E sigur të është që momentet tuat vështira, në transmitirën dhe në gjithë kabuj që mund t'jetë dashur në dërvitet, të, të shvendosësht, të lëvizësht. Big Brother njëshin, ka një veçanti shumë të madhe. Të pakton, nuk di vetëm për mu, u për gjithë. Ka qenë hera parë në Shqipëri, t'i di shumë mirë se ka qenë pjesë, ka qenë njëra parë në Shqipëri që një program është bërë si pas të gjitha standarteve të transmitimit të përcaktuar nga kompanie huaj. Reti, unë nuk besoj që di se si të funksionoj duke patur shumë kohë në dispozicion për të ndërtuar teknikën e një programi. Do me thënë, në loj që po të thuash Redi, ke kohë, besoj që nuk e bën. Po të thuash Redi, ne na duhet kjo në këtë ditë dhe kjo thotë. Do ta bëjmë, nuk e di, do shoh. Po na duhet patjetër. Po pra, do shoh dhe e bën. Ke parasysh kjo është vërtet? Jo, konfirmoj. Kjo ka qenë realisht një stres shumë i madh. Edhe realisht këtu kam pasur edhe para. Po Red, të presin të obi vanë. Marrë një pjesë ato. Edhe pa të raste dhe kujton pak këtë nostalgjitë e vjetra, shkoni takon atje, ju qëndroni me mua, ne kthehemi pas pak. Okay. Pas pak, zbulohet se kush fshihet pas zërit të siglës së parë të lajmeve në Top Channel. Ky është Top Channel. News. Top Channel.